Shikues ndëruar televizionet shqiptarëve të Amerikës, ju përshëndes. Jemi në emisionin COVID-19. Këtë radhë jemi këtu në shtëpinë tonë në Michigan dhe jam me një artist, të cilin ju e njihni fort mirë, edhe pse kohët e fundit në komunitet ai del rall, por është shumë cilësor me interpretimet e tij si rapsos, si këngëtar, edhe është Prek Shkreli. Zoti Prek, përshëndetje. Përshëndetje gani ty dhe stafi tuaj. Dhe të gjithë ndëgjuesve të televizionit shqiptar. Si po e kalon me COVID-19? Për COVID-19-in, Po. Me thënë vërtetën, më kujtohen disa kongë të vjetra edhe të lahuta malsis, të atë fishtes që janë recitimet e oso kukës në vranin. Por është një dalimi matë këto, se me të vërtet, anëmiku është i padukshëm, nuk shihet as nuk njihet, por atë në allën tjetër anë duhet edhe mas rregullit ligjor që me lanë respekt ka ana e distancimit social, se me të vërtet nuk e dim se me ka kena punë me këtë virus, edhe si e din edhe ti, pandemi e para qysh tash 100 vjetë, e ajo që ashtë kënë para kësaj virus, ashtë kënë influenza që i thënë virus i Spanjës, me duket me 1918. Por jem të cindrua, i gjatë mire ka, se i ka pashkua familjet, ka në ko familjet, ashtë me shpenzua me njëri tjetërin. Si kini juve familjen dhe fisin mbarë njëzët të dashur tuajt, malsin si e kemi? Mirë, mirë prej Zotit. Herë djelën të mloj, kam në me banesën në Myrtle Beach, South Carolina, por kanë ardhë se latinë jau nalua puna, qysh rrëth kësaj COVID-19. Atëherë, me thënë vërtetën, janë bashkua këtu me ne, deri që tu hapet puna, jau kanë shte punë deri në qërshërë, por gjithësësi në po knosina, bashkë me njëri tjetin, të gjithë tjertë kushërit tonë që i kemë vlaznit, të gjithë deri tash, prej Zotit di me thanë se jemë mirë, nuk jemë të preku në la prej asaj gjanë, por dënë Zotit e kalojmë, pa probleme. Mund më sielësh, Zotit Prek, një histori që kurëtër të fushës të artit tuaj. Falem njerës, kani herë sparit dhe të falem dëroj ty, personalisht dhe stafit tuaj, për respekt, jam mirë njës për ftesën e kësaj intervjist Skype kuptohet sepse nuk jena afer ma afer personalisht në studio tuaj se edhim se qëfar rastit e problemit ashtë me këtë virus, por gjithsesi shifena në mes të valeve të internetit Skype. Unë me folklor kam fillua para 41 vjetë. E para herë është kënë me 79-ën, kur këmë filluar më marë me qifteli, edhe pak më avonet e në edhe me lahut e me sharki, këmë ba disa mujë studime edhe me fizarmonik, në grupin Amerikanë është kënë, por në gjithësëse me kangë folklorike, rapsodike, e këmë vazhdua qyshtash mase 40 vjetë. E të i përcil kangët, komtare, me lahut, me qifteli, me sharki, e nërëshme. E këmë vazhdo e derisat, me të vërtet supportimi i shqiptarve në tanë këto dekada, nuk më kanë lanë me lanë mazdoret, as kënimin, as instrumentin. Ella për mua është i pasion i madhë, si dhe mos me veglat komtare, si është lahuta, që është një vegel shumë e lashtë, me shekuj, në është ta mundet me kënë një prej matë vjetra që i egzistojnë në botë, por jem krenarë sa është dhe jona. Zoti Prek, juve i përdoni shumë veglat muzikore, por unë do të bëja një pyetje për juve, ç'është lauta për Prekën? Fatkesisht, është se e kena lanë pak e lëmazdoret, se është aqë instrument i pasun me shekuj që mënohen edhe tjertë me e marë për vetin. Këto drua se e kemë lanë pak mrapan interesimin e artit, e veglat komtare tona, që mështimarën kush e mu pasonua me ato që kanë tonat.
Por kime vitele ma fort pak me shtën këtë interesim për artin tonë edhe për veglat tona historike. Ja, ashtu po ndodh me lautën, duan ta marrin serbët. E vërtet se na e kem gabim në kjof se gjejmë faj në kan tjetër. Unë mundi me thanë edhe unë për vetin si këngëtar, por një njeri nuk mundet me bazë janë vetën. Gjithmonë kam thanë si asni klub futbolistash nuk mund me fitu vetëm një, por duhet me punuat e tanë së bashkut. Për çdo aktivitet që ekziston, duhet me pas bashkëpunim. Ashtë edhe shembulli sikur ky problemi i virusit që po dal pak jashtë temat të folklorit, por edhe kjo e ka i zgjatshëm kjo se s'punojnë bashk populli si një komunitetit, si një provincës, si një shtetit, si rreth botët, si pandemi që jashtë nuk mund na me luftua, me zilë se ashtë padukshme, por ashtë edhe një zgjatë tjetër ka ona folklorit, në kjo se nuk e luftojmë artin, ajo që ka ashtë e jona, që jashtë me shepuj, edhe e humbim, na jim të humbë edhe identitetin të onë. E aja është një tragedi e male, se kur të marrin një tjetëri, edhe e dokumentën sa ashtë e tyne, sëtë një sinë vjetë vërtetohet sa ashtë e tjetërkuj, por kja është një tragedi që nuk kime vit me i lejua na pshasin për e dorit, po t'i majmë me gjithë pasion, me gjithë zemër. Sa vjetë të bënë këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zoti Prek? Më kanë kalua 52 vjetë që kom lëshua Adheun. 52 vjetë? 52 vjetë kanë kalua në këtë muaj që kem dalë në mërgim. Në si familje malësore, kem dalë jem një prej matë partë familje që kem marrë këtu në Amerikë. Në atë ko, kur kem mërinë 68-ën, kem hinë Amerikë, kem jetu një sopë ko New York, mas New Yorkut, kena ardhë në Michigan, aty ku kite dalë zani për industrit malet makinave që i kërkoshin punëtor, pat fillua baba dhe vllau, filluan punën në industri makinave. Me thanë vërtetën, kja është i gjatë që në atë ko pak shqiptarë kanë kënë këto, e majmen unë që i majmen, nështë a jam kënë tri familje shqiptare, në atë ko kur kemë ardhëna, jam kënë edhe dy kushëritanë që kanë mërri një muaj para nesh, në Detroit, se na ishim ala në New York, por kur bashkume me ta, ishin kërkesa tira që doshin tirë shqiptarë me ardhë në atë kopër i malit zi, baba, pas drit, aj 26 familje i ka pru në Amerikë prej shqiptarëve në ato kohëna. Të jaqua garancionin, të i sigurua që me ardhë, që me pas siguri prej familjeve që munin me i majtë, imigrantët. Por, me të vërtet, me gjithë se ma mirë muni me thanë, për tanë atë vjetë që kanë kalua se jëmë rritë qysh i vogël në Amerikë, gjaku i shqiptarit ashtë i fuqishëm, ashtë i fort, edhe nuk harrohet aqë kolaj kombi. Pa marë parasysh, me gjithë se e banë bëla tanë kohen, gati tanë kohen e jetës një vend huaj, nuk harrohet Adheun, nuk harrohet kombi, kultura, traditat, e si e din edhe ti, që i njef malësorë, si dhe mos, kur qysh sa vjetë që ke ardhë, ke pas punë me ta që traditat i kanë të fortat, fuqishme. Me të vërtet, në si komion që jemi dhe malësorë, të fisi liridashës, atër e majmë me gjithë pasion, e nuk e lëshojmë, respektojmë shtetin këtu në Amerikë, por mundohen asa ma fort me majt identitetin tonë, si gjuha, si kanga, tradita, kultura, mundohen asa ma fort. E ashtu, pra ta dhe sot kam mëri që mu marrë me këto instrumenta. Për mu është një knaqësi e male kur e marrë ndorë lahutën, qiftelin. Lahutën e vej një nivel të nalt, se jam krenar që e kem me shekuj. Thojnë për mas shkrimtarve tjerë, historianë se zëtë mon kanë tanë shkrimi ose historia shkryet për mas fituosit. E fituosit zëtë mon e vërtetan historinë e vetë, zëtë kushtjetër i shkon mrapan.
fatkeqësisht mundet me kene ajo zjo, por di me thanë se kultura jonë iliriane, me shekuj, para Krishtit, e lëmbas, ka pas kulturë të fort, deri që kjo vege lahuta thojnë, mundet me pas ardhjen belanoshta prej Persijet, prej venet tjera, si Mesopotamia që ashtë kenë civilizimi I parë botënor, I dokumentuam, që ka egzistua kjo vegel telore, jam krenar se na kam rinë e ndorë, si u shkojnë I lire. E jam I sigurët si as shkjet, as tirat tribale fise që kanë ardhë pak ma vonë, nuk e kanë pasë ndorë para nesh, por për ata thëmë se ashtë zyna, ashtë shumë tragedi për ne, për me lëshua dorët një instrument që e kalëzën historin, vujtje tona historike me shekuj. Atëherë nuk mundi me lëshua prej dorët, me gjithë se ma fort jam Amerikan që jam rritë këto, por gjakuj shqiptarit vlanë, e mënohëm me trashikua dhe fmive, por shohim tash. Faleminderit. Zoti prek para se juve t'i bini lahutu, sepse të gjithë po presin, lahutën dhe qiftelin, pse jo dhe zerin e bukur, interpretimin tuaj shumë artistik. Desha të thosha për shikusit se malësorët vërtet janë për të marrë shembull për ruajtjen e vlerave tona detare, kombëtare, shqiptare dhe veçanërisht të gjuhës, traditave dhe zakonave tona, edhe pse të gjithë shqiptarët në përgjithësi kanë vullnet dhe dëshirë t'i ruajnë, malësorët kanë gjetur formën që në përmjet familjes tyre t'i ruajnë brënda familjes ato dhe mandej edhe në bazë shoqërie. Prandaj janë për të falenderuar. Unë kam pasur dhe fatin të njohë prindit tuaj, kam qenë në shpinë tuaj, edhe juve ju keni shërbyrë atyre më së miri edhe gjatë kohës kur ata kanë lënguar që kanë qenë të smurë, edhe kjo është edhe një nder dhe një respekt për juve, sepse unë kam parë këtë me sytë e mi, edhe kam respekt për familjen tuaj. I ndërruar prek, do të ndërpresim bisedën këtu, do të kalojmë në publicitet, pastaj do të kalojmë me lahutën, shikues ndërruar, shikojmë pas pak.